Kur unë e pyta nëse ishte i gatshëm të ofronte konsensus në parlament. Në parlament, aty ku merren vendimet. Atë përgjigja ti ishte jo. Justifikimi ishte se opozita përmes kësaj mund të bllokonte procesin. Ndërkohë që opozita vetëm ka garantuar në çdo moment se është për këtë reformë. Ndose viti u mbush, nuk besoj se kujtesa e tradhton shumicën e sotme, se dje në opozitë për reformën elektorale apo reforma tjera të ngjashme, kështu e ka marrë dhe kështu e kemi bërë konsensus. Konsensusi politik pra jepet në parlament. Ndaj kudo dhe kurdo të jetë gati shumica të reflektoj për këtë moment të rëndësishëm, jo vetëm për këtë reformë, por edhe për klimën e konfliktualitetit, apo e kundërta, klimën e dialogut dhe bashkëpunimit, që na e tha me zë dhe me figurë Këshilli Evropian, kur mori vendimin për statusin dje, kur do të jetë gati shumica, opozita është gati. Konsensus në kuvend. Ti lëm manovrat e tjera, konsensus në kuvend është konsensus në kuvend. Qofë se keni arruar, konsultoni se çfarë bëm për reformën elektorale 2008-ës, e kam fjalën për Zotin Fina, jo për Zotin Vasili, se Zotin Vasili ishte në Gregoria atëherë. Por edhe uroj që kjo, një konsensus do me thënës mos të përfshi asnjë në Gregoria. Jemi të gjithë, por veçanërisht, të jemi për të bashkuar vullnetet tona në funksion të një reforme të qëndrueshme dhe afatgjate.